Po do të kemi insistimin e Trumpit për Kosova mund të jetë i vetmi vend që sidoj që të ndahet Evropa me Amerikën, se mund të hyjë në luftë Evropa me Amerikën. Evropa mendon të armatoset të 2 vjet dhe të sulmoj Rusinë. Trumpi nga ana tjetër mendon që në një moment të tillë të përshtatshëm të sulmoj Kanadan dhe Groenlandën. Groenlandën është duke e marrë shumë shpejt. Pra do hyjë në luftë me familjen mbretërore daneze. Po Danimarka sot gjithë vendet e Evropës janë shumë të bashkuara kundër Amerikës, nga globalistët janë në unitet dhe këta të gjithë të bashkuar do reagojnë kundër Shtetet e Bashkuara dhe s'është çudi që më vonë të ketë dhe një luftë midis Evropës dhe Shtetet e Bashkuara. Pra do të kemi qeverin Kurti 3, sipas teja? Dhe në qoftë se do arrit t'i bëj mbi 60 mandate, që mund të shkojë 61 me gjithë Fatmir Limajn, me vështirësi të mëdha, në qoftë se do të realizohet kjo dhe s'do kem presion e këta 10 përfaqësuesit e këtyre grupeve të vogla jo serbe që janë në Shqipëri, në Kosovë, më fal, në qoftë se do të bëhet qeveria, do të jetë një qeveri shumë e brisht, sepse secili do të ketë tekat e veta dhe duke ditur që largimi i njerit mjafton të prishte qeverinë, atëherë këta do ta shfrytëzonin për përfitime personale maksimaliste, sepse raste të tilla t'jepen rrallë në jetë dhe Albini për të mbajtur pushtetin do detyrohet të bëjë shumë lëshime në një rast të tillë hipotetik, çka do ta dobësoj shumë si kryeministër dhe do të arrihet asociacioni i komunave në shkrimin e tij me ordën e Trumpit? Trumpi kërkovi dhe në bisedimet e para që bëri mes Abdullahotit dhe Vučićit që të ketë shkëmbime territoriale me qëllim që Serbia dhe Rusia të pranojnë vetëvendosjen e shqiptarëve. Por kjo do bëhet me shkëmbim territorësh, do sa do marrin aq do japin. Në qoftë se bëhet fjalë për 1000-1100 km2 në ato 3 komunat e Veriut, po aq do japën në zonën në luginën e Preshevës, Medvej, Preshev dhe rrethinat e Bujanovcit. Dhe njëkohësisht shqiptarët do të kontrollojnë edhe një prej segmenteve të autostradës që lidh Beogradin Nishin dhe Greqinë në atë territor. Dhe kjo do të jetë një gjë pozitive. Nëse nuk vjen realisht, edhe hipotetikisht nëse nuk vjen Albin Kurti në pushtet, kush sipas jush është më afër ta marrë pushtetin apo ta themeloj qeverinë Kosovë? LDK apo DK? Po, kushtetuta e Kosovës një edhe vendin e dytë, por problemi është që nuk ka lënë afate që vendi i parë të ketë afate për të krijuar qeverinë dhe pastaj ta marrë vendi i dytë. Dhe me këtë fakt Albini po luan edhe po punon ngadalë, sepse qeverinë në fakt e kontrollon ai dhe avash thot derisa A është njëri ka boles me Albin Kurti? Duke ditë raportin e mirë ti me djalin e George Soros, Alex Sorosin? Nuk besoj që Albini ka dënet përbashkët me këtë grupin tjetër që shkonte nga Shqipëria dhe edhe Vučići dhe Albini kanë dendur me Aleksandr Sorosin si gjarpri në ngurë, të dy nuk e kanë dashur. Do me thonë, Albin Kurti ka dhe raportet e mira me anglezët. Po thuaj se janë të vetmi që e pranojnë në për takime, vinë, dhe me thonë ka qenë edhe në Kosovë nëse s'ka bëj prej kryeministrit të Anglisë tu ka qenë dikush. Politika e Anglisë është pak e vështirë për tu kuptuar, sepse... Po ka raportet mira, Albini? Atëherë i shtohen shanset për të bërë qeverinë, nëse vërtet britanikët duan Albinin në krye të qeverisë. Po këtu në Shqipëri? Çka kemi duke di që këtu në Shqipëri pushteti i Sorosit ka rolën e farforme, a do të bie edhe pushteti i Ramës? Jo, pushteti i Sorosit nuk bie kollaj se ata janë shumë të fuqishëm dhe në hije. Po sepse kanë burime të mëdha financiare, kanë networkun e tyre. E ka fjalën ndikimi i tij në shtetin amerikan, pak a shumë ka apo jo? Në shtetin Amerikan. Po, në shtetin Amerikan ka rënë, po jo në Amerikë. Në Amerikë kanë shumë pushtete, ata kanë institucionet të shumta, janë antar të kompanisë më të madhe, janë aksioner kryesor në kompania BlackRock, Vanguard, ata janë shumë Çka do të në zgjedhjet në Shqipëri? Në Shqipëri unë e lexoj këtë tabellën e shahut këtu tonën, e lexoj që
do të ketë një konfrontim nga ndërkombëtarët, siç kanë qenë të bashkuar deri dje, do përpiqen të kontrollojnë atë institucionin që certifikon zgjedhjet, që janë OSBE ODIHR-i, secila dhe Evropa dhe Amerikanët. Në këtë interferim mund të futet edhe Rusia nëpërmjet mënyrave të saj për të ndikuar kundër Edi Ramës, të cilit nuk ja fal atë qëndrimi radikal që ka mbajtur kundër Rusisë gjatë kohës fillimit të luftës dhe sidomos në OKB, ku Edi Rama mori një sfidë personale dhe ambasadorit tij gjatë kohës që Shqipëria ka qenë anëtare përhershme e Këshillit të Sigurimit për një periudhë të shkurtër kohore, 1 vit, më duket, 2 vjet, nuk e di sa ka qenë. Dhe ambasadori shqiptar atje dhe Edi Rama, kur vajti në një seancë aty, u përball me atë përfaqësuesin rus në Kombet e Bashkuara, në Këshillin e Sigurimit. Dhe njëkohësisht kur filloi lufta në Ukrainë, Edi Rama Shqipëria ishte kryetare e OSBE ODIHR-it, Edi Rama ishte kryetar dhe shkoi në afër frontit të luftës ku bëri propagandë kundër Rusisë dhe mori disa atu dhe përdori disa lloj prerogativash ligjore që kishte në mënyrë të panevojshme kundër Rusisë, duke qenë që ne jemi një vend i vogël dhe ai duhet sillesh mbi bazën e peshë specifike që ka Shqipëria, sigurisht duke u lidhur në krahun perëndimor kundër Rusisë, por ne nuk duhet të harrojmë një gjë, se njerëzit njohin vetëm Rusinën si armike të shqiptarëve, por në fakt për të kurrjen e Shqipërisë, është konferenca ambasadorëve në Londër, ku vendimet kryesore i ka marrë Anglia bashkë me Francën kundër Gjermanisë për ta izoluar dhe për këtë bën aleate Rusinë. Dhe në qoftë se areali shqiptar ballkanik i ngjan një burgu të madh për 100 vjet, ku shqiptarët u shtypën këtu nga komunizmi, ande nga titizmi dhe nga serbët, në qoftë se shikojmë si një burg të madh, në këtë burg xhelatët ishin slavët, serbët dhe rusët, dhe burgun e kontrollonin francezët, por pronarët të burgut ishin anglezët, britanikë. Dhe ne duhet të shikojmë të lidhura këto 3 element, po njerëzit shikojnë vetëm atë xhelatin aty dhe thonë ky është armiku jon, por nuk e dinë që xhelatin e ka urdhëruar dikush tjetër, atë dikush tjetër, kupton? Pra, këta 3 element kanë qenë armiqtë kryesor të shqiptarëve, por këta të perëndimit tash ndryshuan, vetëm Shtetet e Bashkuara kanë qëndruar në fakt gjithmonë në krah të shqiptarëve për 100 vjet.